Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Perifush korçë për kokë të plakës. Po provojmë një se me fate një në dhe dali. E desen. Imagjino të mbyllim lëvizjet detare dhe do të vi porta Oriana. Lidhe, po. Është korçë lëvizi. Lidhe po Do bëjë tërmet, rrugë do të bëjë tërmet, o vlla, o 07. Rrahë të në korçë në mëngjes. Herë tresh o çuna. Herë tresh o çuna. O jam. E hodhi TikToku ne. O vlonjat. Ja vi më the. Unë sot jam për bërë stërvitje prapë, nuk e di, po jam shumë në energji për bërë stërvitje sot. Po si e flow me më ti, o gala prandaj më. Hajde çuna goca like edhe share gjithë së bashku shpërndani pak live-in. Ves, po vjen e zi. No, Megi, Megi është vari karse, Pietra pse. Era ton. Dhe Megi no. E. Oh. Ti me gala. O mora në thau. Na besa mora për mëngjes. me. E dëgjon o Klevis, e hapa PayPalin po është bllokuar karta e bankës që e provuam çfarë për 24 orë. Jepi kartën tënde, Klevis, se ka 1100 dollarë. Po më duhet të mua. Sa unë një kam, o vlla, njëra më është bllokuar. Do dyja kam. Po do hapet për 24 orë si mendon? Po di unë. Unë të thash ati kërkonte ajo. Kar, atë kërkonte atë kartë e identitetit aty. U hoq ajo e kuqja, u hoq ajo e kuqja që bllokohesh që e bën një ti. U hap tjetër e re. Ma hapi njëri. Ta hape tjetër me. E hapa PayPal. tjetër shumë të mirë. e. Di unë ca si pranon ndonjëherë këto. E di pse ose e ka nequ e ka nequ PayPalin në Shqipëri nga TikToku, që u mbyll. Tu më tha ba. Jo, Pa zotin jo, thoj, jo, jo këtu. Lëpije grykën dhe mbushë Nuk ka prapë. lidhje, nuk ka lidhje fare. Pse? Nuk ka lidhje fare ajo se ka nequr TikTokun. Nuk ka lidhje se karta tash me PayPalin ka lidhje, si pas ka TikToku Okej. me PayPalin këtu tash. Zbë ka karta që është TikToku i mbyllur, pa ja. bre. E po e vjerim TikTokun me PayPal, me Exune, me BPN. Aha, Ne ja se dha qeveria do hapet prapë. O, Florian, pas gjëra. Anullojnë mbylljen e O TikTokut. zot. Në se këtë erdha kam gjona, këtë vizë qa, Oriana të Ne ka Ciao, gati Rose, TikTokun me miliona me Si thash në bache në muj, si mblidhi me jame. Po merre vesh se janë në të dy nga Korça ata. Janë me njëri tjetrin. Normal që merren vesh. Pse vjen e më sha, pse më shandi mu? Çfarë problemi ka bale? Pse më shan më? Çfarë problemi ka po ta bëj pyetjen? Lëre dhe shamen, po të bëj pyetje të Pse ke dole në live e më shave? Ha? Pse dole nga live, do dhe më shave? Edhe mua këtu në komente thon po të sham bale dhe unë i thash i shar i shar. Nëse më shar mu dikush tash shikoj Edhe motrat mu e këtu po më veta. thonë gjithë po të shan Megi. Që kjo është përgjigja më e saktë. Nëse dikush më shan mua, unë kam vetëm një përgjigje, të A më shave? shikoj motrat e tij. Më shave apo jo? Kjo është unë nuk shaj njeri. Kur vin këtu edhe të më thonë që o Meg po të shan filani, tha vetëm këtë gjë, të shikoj motrat e tija dhe kjo është sharja më e madhe. Me fjalë më shave? Nuk shaj njeri, do me thonë që nëse ai më ka sharë që më ka thënë pika pika ku ta di unë, unë them vetëm kaq, atë që ka thënë për mua të shikoj Okej, o motrat çuna. e tij. O çuna, se të gjithë po thonë këtu çao, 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 çao. Megi është një kokra kurvë, si ta dini ju, është një pjetëropshe, është një femër gajorse, është një varikarse, është një pjetëropshe, del nëpër live e tjera shan edhe bën kështu si pjetëropshe, kupton? Është thjesht ka dashur vëmendje këtu, rrinte këtu me fjalë, kupton, do me vëmendje nga unë. Edhe më fut tek live-et e zotërisë, që unë e kam respektuar për herë, as nuk i kam thënë gjys llafi, as nuk e kam shar ndonjëherë. Më fut tek live-et me atë zotërin, edhe çfarë nuk më ka thënë atë ditë, unë kam edhe me video dhe ka stile, nuk kam net, të kisha bë blok gjatë ditë faktikisht, i bona një herë blok. Pastaj thash prit një herë vëlla, pse ta t'i kthej edhe unë përgjigje kësaj. E pash video mirë e mirë, e kupton? E mbajta aty video, nuk e dhash veten, si shkruajta as në privat, edhe ju komentuesit e saj ta dini shumë mirë. Edhe po dush ta nxjerrë me video, ti nxjerrë mesazhet të gjitha që i ke bërë. Jana një minutë. Ti Florent ke ke sharë. Kush ishte goca që ke sharë ti Florent? Unë kush më shan, thash, mosën, ku ta ketë, kush më shan, rob, ta i kam thënë. Kush ishte ajo goca se ke sharë ti që ka sharë Nuk më intereson, mo, kush do si jetë? Po kush ishte vëlla, si kishte Nuk e di, është në numrin e shumës, thash, kush më shan, kush do qoftë, kush do që këta që janë. Po vëlla, ke sharë ti, ka sharë dhe kjo në mbrapë. Allah, kjo, Eva. Po tash Eva nuse kujt është Eva? Do të marr vesh, ti e ke. Ë, Po qa nga të roni Ora edhe për më shaj dhe prapë shaj ti ku të doje, Po unë Evën e di beqare, mo lali, unë Evën e di beqare, pse thot nusja e Nuse shokut? kujt është Eva o plak. Nuse kujt është o Gerti. Nuse Je kujt sa o është që o Gerti. trurin e valla. Eva është nuse është Eva, është numri nuse Dhimitrit. Po kjo ku e di e vlla? Ku e di unë, unë se një dhe Dimitrin, unë në live e kam parë. Po kjo nuk shtie fall, shtie fall ti moj. Po shtie, po s'ne Dimitrit, ja kam parë pa leka letrat kur vjen në live-in e Tekos që jam në dritare unë. Te ja ke parë Dimitrit letra ti? Po, ja pas një ditë. Po si i dolën? Isha në ay, në në se ka emrin ay që më shavi më bello ay. Një qonë. Si i dolën Po letra? mi ay tjetri, ay tjetri që e kishte pa pa foto. Letra si dolën Dimitrit moj? A ka ndaj meme për këtë që dojnë që shkojnë çuna? Paniku, o paniku më shavi me renje, me degë. Po Kam- shikoj e, shikoj një letra të panikut. Një minutë, një minutë, një minutë vëlla. Po i këlema. Ori da Krori, po thotë e kam me video, thotë ky që bë meme. Ai i shau, thotë. Kush e ka shar? Të shan kjo shoku. Po e ka shar, normal që të shan. Se kush e ka shar? Ma nxi nxi video aty Ori da Krori, nxi video. Ai më tha budallaç kë mua, pastaj unë ka përzej aq e kam. Jo, jo, aq, ashtu ke. Kush të tha budallaç këtë gua? Pa. E po futi edhe një të shar tjetër për mbyllje edhe. S'ke faj ti pastaj. Qa ca vas. Ore kapiten Miço. Nuk e mbaj dot këtë më. Po edhe ju të uruar të perëndis, ore, po ju kësaj i thoni Kush me është Eva këtë tani kapin vëlla? ju. Eva është o vllai, Eva është Denisa apo jo? Po. Bestia. A është Denisa Eva vëlla? Po lera u bale, çai i përmend Ore po i them ti Gertit, ajo Eva është Denisa vëlla. Po. Po ç'ne se Eva nuk është e martuar është. Po ajo dëgjon tani si sa gjëra të mbuluara pas kanë qenë. Ah! S'ka lidhje fare vëlla. Ajo është tjetër lloj, e njohim. Ja nga tjetër për tjetër. Ta thanë, U di gjanë qa lozë. era muhabeti nga të rruar këtu moj. A më herë, se ai ka pas për kjo ka pas për Denisën, ai ai i kthen gjëra si të doja jo vëlla. Oh hu ha, çfarë është kjo? Çfarë futi vëlla? Shi, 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 tegua të pas ka bërë intrig. Ashtu është ndiqe po shkruan atë. Të pas ka bërë intrig tegua pastaj. Po i kam vraftë I, zë. gjo mua, i pi fugonit, ik në fjerë, edhe i këndon ai magji. Po s'kam ku të fus ti Gerti se jemi katër veta, ku të fus? Jo, kështu duhet ta bësh, po të më dëgjosh mua, ik në fjerë bëj magji tegos. I që qafe. Ata mendoj edhe unë bëj bëj magji. Po mafia. Lidhe. O vlla, ta i që qafe, ti bëj magji o vlla. Ta lidhim ato gjëra çon. Në Lushnjë thotë kjo. Si në Lushnjë më? Në Fier, në Fier, në Fier janë më të forta. Ta lidhim këtë vetëm me gjilper kështu, të ta shpoj kështu. Pa, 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 pa. Në Unë them ti bëj magji që të ketë dhimbje koke tërkohën. Ore ta shpoj me gjilper kështu të. Eu, eu, eu. O, Në Lushnjë në Bubullim thotë. Të tegoja. Jo, private jo, se nuk po të tallem, po bëj shakare, shejtane. Madje po them për mirë. Po, Çuna, e para punës do të bëni çik like edhe follow ju. Follow, everyone follow, edhe like. Edhe follow, like, modernatorja e follow, like, Tekos më follow, thotë, like, Ori, follow, like, ai follow, ta like, bëri follow, like, video. follow, like, follow, like. Kur qam ti dhe unë, më, më bërë edhe mua për të qarë, thot. Na moj Bora, mbaj dorën. Kush thot me Oriona? Po modernatore, të thënë ta bëri me Bani, Ila. bani pak follow çuna. Ma ju i Bani pak follow. përmet Veni pak. shoqet e ti në Po, live. tërmeti. Perdia. Tuku. Tuku. Po mirë, po bloku s'ka sharë, bloku pas kam sharë gjë unë. Jo, më ka sharë, më tha mua do t'i koka. Ja, mos e bloku është unë i mitë është i Të tha Gloku do të heq kokën? Po ja ishte edhe Flaurenti më shan me rënje me dega ta mua, çfarë? Jo, Gloku nuk mos ka thënë do keq kokën e Tegos. Po më shan, mos ke mjeri. Ja, jo, Gloku është jo. Mua vetëm profesor, mua vetëm po më ype, po më ka përzeve, po më shave, atëre të shaj. E e di e di se se s'më shan mua ti. Po babale, e kam kështu vetëm po më shave të shaj. Po. Edhe mati mati ka shar Florenti 3 herë tani dhe s'e ka shar. Nuk të shau, nuk të shau Gloku, jo. Laurenti, Laurenti çfarë s'më tha tani, mua dhe unë se shava. Po mi, po pse nuk e shave Laurentin? Ai të shau. Po dalo tani se kam kështu ja sejtë. Ah, po mirë. Gjoshi, Gjoshi këtu çuna. Ori nuk shavi nuzën e Mishës, shavi atë moderatorin e Tekos, Denisën, po edhe Flaurenti. Edhe Flaurenti po i njëjti më bët. Edhe unë e Unë di nuk që shava gifteret, unë nuk shava Unë gjithmonë e gifteret. di shumë mirë që Oriana e ka me atë se ajo ka pas emrin Eva Denisa, që ta dini ju, e kupton? Por Tegua, si spidh që qesh, e kupton? Ua, po Eva është nuse aty të moj. Si ku ma bëri mua. Ua, po ky shoku babuqit më tha mua, bre, qysh aty më tha. E kupton? E spidhçe, jo vlla. E spidhçe, o shok. Rrok shtëpi e spidhçe. I bën me Nuk qëllim ishte ajo mirë. i bën. Ç'lidhje ka kjo me nuzën aty se se një fare, o vlla, nuk e një fare. As emrin nuk e di. Fare sot të aty, E o kupton s'kam apo jo? lidhje, s'më lidh puna. Kjo ka shar tjetër njeri, ka ardhur zotëria aty se ka ndruar emër ajo gjasme, e kupton edhe, o s'më shau mua, nuk më shau mua, shpëtova, shpëtova edhe mbyllës. Prit njerëz, e dimë se kush je. E kupton? E po duhet vi Tegua live. Kam një giftere unë në Itali, ajo më gjuan shumë mua për ditë nga 300.000 leka. Edhe ai ati i vjen i natë, Po, edhe i sa e di, them, valla? Çe thua? Që nga xheloz një madh Tegua. Ore, Po, bre, o Gerti. i thot- i thot Ne asaj po them ose futin këtë muhabet se unë e di shumë mirë, ç'lidhje ka kjo se një fare atë, o vllai. Kjo se një fare nuzën e atij të Nuk e një keq. fare unë, unë edhe... Si dhe ka kjo me nuzën babalja- aty të shok. Edhe babalin Kjo unë gjithmonë e ka unë pas kam jetuar inatin gjithmonë e ka pas me Denisën, e kupton? Kjo mund të ketë sharë Denisën edhe Flaurenti. Edhe në momentin që këta kanë sharë Denisën, Denisa dhe Eva që e ka ajo, po e njëjti muhabet, ashtu ka pas Eva, Denisa, Denisa, Eva, e kupton? Po, I janë po. futur këta të gjithë. Po pritë vllai, shifsha motrën pidhe, po. Prisni pak. Pa, pre tash me Prisni, mua... vlla, thoni kur është e drejtë është e drejtë, kur është gabim Jo, është gabim. pa Po e ka 50.000 sharë, e ka sharë, vllai, kjo fajin kjo, e kupton? Po unë e njoh atë vlla. Qa po thua ore? Ha ja ku e ke, a ke emrin Denisa Eva, a e ti më? Ha ja, Denisa Eva. Ja ku e ke emrin? Denisa Eva, Denisa Eva. Denisa Eva. E kupton? Ore, Bello, sa herë që i them unë asaj, më gjuan trena Elsa më. Po, Po Tropojan. Bello, të gjoj që dhe njerë ty më. po, ashtu ka qenë, ashtu për zotin. Ore, nuk Denisa po Eva. them gjyte apo s'gjyte. Kasetët e ty e ka kjo. La Klevis, nuk e di, babalja gjejnë një dy tre të tjerë të fusi e Klevisin sot. Sot e kemi diskutim eh, shoqëror, dashuror, Jo. në ato gjërat kështu. Sot jemi për sqarime për publikun. Me mu çka ka pa pyet pak, po ku di gjë, po e di që gjithmonë me ty ngjesët më. Jo, se jo blok, e. Jo tani sa rëni vetë ju po, e di që gjithmonë me ty ngjesët, e di këtë. Ai ka bërë byrek tek, ai ka bërë byrek e turshie, nuk ka shë vetëm byrek. Les, pa fusin të shkollaj mu, se axha e të bisaj. Po. Jo, jo, ma se po. Po, ashtu ka ndodhur babalja, si thua si për zotin, për kohë. A, pra, e shef, pra. Po ku mund të ma fusin pa ja pill sa me unë, o shok. Është I saktë bën ma tegua, o bale i bën tegua këto? Në rob që i bën tegua për gjë gjë. Po s'ka faj tegua, vlla. Fajin e ka, fa, o vllai, nuk ka faj tegua. Fajin e Hajde ka. ka një këta që ashtu thoj. Gerti e ka fajin ai paniku që japin zemër, japin krah atij të shok. E kupton? Nuk ka thënë tre herë. Unë propozoj të vi tegua në live. Një mbështetje që ka lidhje. Ai E prej futet ditën zora që ata, ta shok. gjatë, e di si më tha njëra, do ta them në privat, babale, nuk mundë. Si tha? Ta them në privat, se edhe ty dhe Bellos edhe këti, po këtu nuk e them se ka vesh. Po në Tegua. privat. Aha, do ta them unë në privat. Ta tha me ta tha. Po Po, po e me po, këtu tani. Oh, no. I i the të gjitha, futja thoj edhe këtë. Thojme, si të gjitha kush e thojë, ti kohë. Ha. Ta aku ati, ai E do nisi, një ajo Denisa po do thotë e ka një- nisur, e ka nisur, e ka nisur Florenti thotë e ka me atë Evën, thotë që ka sharë thotë. Me ke edhe ke patur ti Florent? Jo, po, po. Ku si ora vlla, unë nuk e shava, i thash, Eva, ri mirë, rop mu në mollë, kush më shanë mua aty, i thash, që si bënë ti blok, edhe që të qa po më thonë mua si kaq, kam thënë. Pastaj ja futur të gjithë, u më shanë grua, më shanë. Ore, jeni mirë ju, vlla, qa grua motër, thonë ju, më mbytë 500 veta. Qa nga throni ju, vlla? Por si thoshte ai, e kam nusën e shoku, nuk e shanë, o ku të thamë, budallaj, thash. Jo bën, ore Pa njeri Gerti. është. Kështu ka qenë, për zotin, kështu ka nisë, pastaj filloi ori. Problem serioz kjo punë. Fajin e ka profesori. Është telenovela të keqja më vëlla. Jep mirë apo jo? Hajde mendje hajde. Ku e? Ne këto raste presim ai thot. Ne i themi të atë foto që që hap telenovela e re. Ky thot e ka bërë TikToku. Ne do shtyjmë darkën, o vlla, thuj. Po s'ja vlen, s'ja vlen, po s'ja vlen jam edhe unë burg, ç'do bëj unë, po mirë e keti, unë ç'a të bëj? Ç'a të bëj unë? Unë jam burg 32 vjet, me ç'a të shty orën? Me ç'a të ta shty orën? Ma thuj çikni më? Ç'a të bëj unë? Ku të vetë? Ku të mbytem? O baba le të ikju me përshtypje më të mira. Ike prova, ike, hajde gjona, po. Hajde, gjona, po. Ku të së futë? Te besoj të hyj, po mos vi të përshëndes në një ndë në live. Hajde, hajde. O Flauren, ika, Oriana, mos u mërzit, qet, qet. Po e mend ti sa telefonata do kem unë sot, tani sa ta mbyllaj. Si telefonat do kesh, se jam unë këtu. mos e Avash, futi. avash, avash, avash. Merre shtruar, me qetësi. Po vale, futi një minutë. Futu në live vetë, hap live vetë dhe hajde, kur t'iki profesori. Po profesor, në rast se ka ndonjë kërcënim, unë do ta incizoj me telefon Po tim. po, incizoje ti edhe bëje publike. Mos harro, mos thuaj çik Oriana çfarë do më thoje në privat pastaj. Okej, në rregull. Ika, Ika, kaloni mirë. Çuna dhe goca shpërndahuni këtu për këto live, Ciao, gjithë ciao. na papalja më shumë.